Брома. О, йом люд, йом люд. Є люд. Спом куптуйн. Ас по та морин веш ботен, а? Спом а куптуйн ботен. Imagjino na im shkuva në shpite me hi, ishin që ubijat e kishin e pijat, pirdet, tu e fshi, thashoj motër në dimër që e një të bu. Jo vlo, se ta është vinë gro me nejt Black Friday. E pse me nejt e ju për Black Friday, du të më shkuva atje? Po thash gro për Black Friday, ke që kënë shiture. Po dhe? Me blena i se malirë. Sigurisht. Jo vlo. Sa të shkojnë ta i mushin kesët, po? E ta një përi nati kështë kallum ka jë. E erdhëm ju po pak e mos nga të gjojnë pa fshi. A mi ju po gjelon. Po me ta kohë shpijën, dhe me kjo s'kini shku me nejtë në kolluën, me shku me blijat jesene, e na i kina pas parët e kina blisht të sene për Black Friday. Qatun qatë nervus dola jashtë. Ja, mos. E ta kuva një zoje më shume, e meqme. Ha? Mos u botha me lukë nervus. 4 sene njëtë të të bujë nervëz. Që janë? Gruja e shtirë, rruga e vogël, hoja e ligë, edhe shpiri ku flejnë a më koni hullë. Ja! 4 sene të të bujë nervëz. E ta shqyzët me funkcionu një lidhje moshkulli edhe femra? Kjo është shumë tjeshtë. Është psikologjike. Njoni është psiko, njoni është i logjikshëm. Njoni psiko! Kur më së rikë të cilë e staj psiko? A jo, a? Kur ta më se dhe? Leja vane, e vane! A bën... Juke, a bën ta shme qi, a rejnë moshkuj? Ta rejnë. Na ima bozi, a rejnë? Jo! Rejnë. Jo! Sa shë ju mërë, na ima bozi, bur me kravot, nuk rejnë. E të lutëm, po shife. Po haj, mës me pas rejtë. Tha, kur ta s'kish mujt me morë gru mirinë? Ha, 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 ha. Pa e ka rajt mirinë, se femra dashurojnë me vesh, e moshkulli dashurojnë me pamje. Pa të të femra të lyhen, e moshkulli të rajnë. Mosh, e që të tina la? Sos të bunajnë, shumë të. Shumë të. Edhe kalofini e rrëdhës, që që se kem të mërdhi, po të kalzenajnë shumë të. E kam letë ri? Po, a? Edhe a ke po para viti tri, gjithë prishë televizori. Po. Me cjebe, me këllice, që ishëm. Si shkoj shumëtaj, halo pa i ndirë, lompa, theke. Dike? Lompa, 40 euro, së mu i ke merke. E këthej shumë të shpia, si budol, ka 2 vete moj shumë. A me kësë kopa? Peshku një koblën, peshku një koblën. Peshku në dhe ke lompën, ka 2 vete moj shumë. A përse mirë thoni, regjisori, për dhe dhe qka u prishë? Qa për dhe? Tha dhe, që shta, gastopa? Jë, kaskopa. A, kaskopa? Ja, kje ka posë pa njyra televizorin. Na këna posë me njyra. Edhe që e shumë shpe. Po këta të mjetë gjurë. Zemrën, ata zemrën e kam për pupull. Krej televizionet e njerëzve i ka ndresh, vishë dvetë një. Ja, dhe. Imaginoje, ku shkën të elektricisti. Shkën të elektricisti, krej dritat shpe, për shambullaj vjen të dhezë. Ku shkën shpe të vetë qyqja me hinë mrena, me të bateri telefonit të i mrena. Dërë se ka që të rritë me dhe. Imaginë e problem. Nëjmë. Lemza. Lemza? Ha? Po të kujtonë dikush a qka? Renë është ajo. A po? A di qështë është ajo, si me ta cingru me privat numër. Po? A ki po, ma herë dhe me shumë një telefon me shpalidhe, a po që më numër ja cingruj shumë me bo marak, dikush që po menon dikush për ti. Na kina qëtë me menon dikush. Pa, tërë qamë shtë jo dimë. Pa, s'na formot kërë kush di. Po më përmena i kush me sigurit. A po dhe? Në është ta Silva. E ku më taku dhe një femën. Mos! A ma jo, për lidhe serioze. Marove me këto femën. Jo, për lidhe serioze. A ma mi ka qitë kushtet. Cëllat? Kushti parta. Me lonë cigaren. Ha. Unë i qitë. Vishë rafsh. Okej. Kushti dy ta mi lonë shukt. Okej. U kryja e punë. Kushti tre. Mos me dalë ta fërca, fërca. Thash u kryja e punë. Okej. A ki tha dhe naj kusht tjetër, thash po vish një kusht e kam. T'lo krej ty dhe shkaj vish vetë. Aaaaaa! Krej të për kumilën. Zdoto vdese të pras, zdoto vdese të pras, zdoto vdese të pras. We'll be right back.
qi dikur kur më toshe më pëntoje zoto i këshku sdo të vdese të vres që të vish e të punte të vus si për her ajo di kur të vim zemën time do tjetë veç prande sdo të vdese të vres që të vish e të punte të vus si për her ajo di kur të vim zemën time do tjetë veç prande. Jashtëzakonshëm, jashtëzakonshëm e veçantë, po gjithmonë ka një fillim, një shtjellim, një fund, po para të mbrëmjes. Sigurisht se këtu nuk është fundi, po për sonte ishte kjo e tëra. Lani mirë, e ndroni bukur, zëhuni në pace, natën e mirë, miru pasin javës tjetër. Natën.